Kryeministri Rama reagon pas së misionit në Raj 3, ishte pse u do investigim për të sulmuar emrin dhe flamurin e shqiptarëve me figura të errta. Kryeministri italian Meloni viziton nesër Shqipërinë bashkë me Ramën, ajo do të inspektojë punimet në qendrën e pritjes së migrantëve. Opozita zhvillon protestën e radhës para bashkisë së Tiranës duke djegur edhe goma, kërkoi dorëheqja e Arion Veliet, policia blindon institucionin. Opozita zhvillon protestën e radhës para bashkisë së Tiranës duke djegur edhe goma. Goditet 30 inspektorëve të kufirit për kalimin e palishëm në Rinas, lejohet lëvizja e personave të deportuar. Çileta Çelaga është finalistja e parë Fermës VIP, pritet të bashkohen edhe emrat të tjerë, fitues i çmimit të madh shpallet në 12 qershor. Mirëdita zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin informativ të orës 15 në ekranin e televizionit kombëtar Vision Plus. Kryeministri Rama reagoi sot për emisionin e televizionit italian Rai 3 mbi Shqipërinë, ai tha se pseudo investigimi pa bazuar në fakte hodhi balë të pamerituar mbi shqiptarët. Rama shtoi se emisioni përdori figura të errta si heronj, persona që janë arratisur nga drejtësia apo që janë shpallur në ngrata. Dëshiroj të ndaj me ju eksperiencën time me programin Report të Rai 3. Kjo eksperiencë kishte në përmbajtje shumë baltë për Shqipërinë. Baltë e prodhuar këtu, në Tiranë, për luftën politike, ndaj meje dhe qeverisë sonë. Dhe gjithë ajo baltë e eksportuar nga këtu në Itali dhe ekspozuar në ekranin e shërbimit publik italian, me lloj-lloj emra shqiptarësh e me dyshime të pambështetura në fakte, ishte padyshim një baltë krejt e pamerituar mbi Shqipërinë. Prandaj edhe 5 kulla në Tiranë ju duken si 500, nga që asë kanë imaginuar që Tirana do të bëjë kjo, dhe vetëm mënyrë që gjejnë me ndihmën e gojve, mos e themi, të politikanëve padhe dhe të papagajve tyre pas skrupuj, është hidh baltë për të na pikturuar pacipërisht si mafioz, trafikant, kriminel. Ata e kishme qeverinë e tyre, dhe deri këtu janë në drejtën e tyre të shenjtë. Por ama kur pastaj fusit vallë dhe qeverinë tonë, duke marrë autobote me llum nga kanalet e ujërave të zeza politike dhe mediatike këtu në Tiranë, për të thënë atje se marrveshja e qeverisë së Italisë me qeverinë e Shqipërisë është vetëm e keqe, po është bërë dhe me një narkoshtet, me një qeveri ku shumë antar të saj na që nga dënuar si të lidhur me mafian, ata shkelin jo vetëm mbi të vërtetën, po dhe minderin dhe me dinjitetin tonë shtetëror dhe kombëtar. Bashkëpunim me një grup shqiptarësh që ju i njihni shumë mirë, që s'kan atë det, që ju nuk e bindni dot popullin këtu, megjithëse shajnë dhe shpifin ditë natë për vitesh tëra, po vetëm humbasin dhe diskreditohen për ditë në sytë e tij, Rai 3 dha dy shfaqje të neveritshme të një gjasme gazetarie investigative. Unë e kam me të gjithë shqiptarët e zakonshëm, mos i falni më. Braktisini për gjithnjë në vetmin e ujrat zezat politikës të tyre. Shumica që i ka braktisur prej kohësh, duhet bëhet gati për t'i shkatruar fare me votë në ditën e afërt të gjykimit popullor. Kryeministri italiane Meloni vjen nesër në Shqipëri, por ndalesa e saj do të jetë Lezhë dhe jo Tirana. Së bashku me kryeministrin Rama, Meloni do të inspektojë punimet në qendrat e pritjes së migrantëve në Shëngjin dhe në Gjadër. Të mërkurën e Tirana do të presë Gjorgja Meloni jo në zyrën e tij, por në Shëngjin. Në ardhin e tretë në vendin tonë, arsye e vizitës së kryeministres italiane, shqetësuria e punës për ndërtimin e strukturave në Lezhë dhe Gjadër për strehimin e përkohshëm të emigrantëve të palishëm që kapen në brigjet e fshinjit. Në mesditën e 5 qershorit dhe të dy bashkë, Gjorgja Meloni dhe Edi Rama do të këqyrin dy zonat ku do të qëndrojnë emigrantët e palishëm dhe se në cilën fazë është ndërtimi i qendrës që do të bëjë identifikimin dhe më pas të kampeve. Në agjendë është parashikuar dhe një dalje e dy kryeministrave para mediave. Në nëntorin e kaluar, dy kryeministrat firmosën protokollin e bashkëpunimit për çështjen e emigracionit. Ai parashikon që emigrantët e shpëtuar në detin Mezdhe të dërgohen në Shqipëri. Në këmbim të kësaj ndihme që qeveria e Tiranës po i jep asaj të Romës për të përballuar emigracionin e palishëm, të gjitha shpenzimet nga ndërtimi i qendrave të pritjes deri te siguria, kujdesi shëndetësor dhe çdo nevojë tjetër
do të financohen nga shteti italian. Vendet e ndërtimit janë hapur, por punimet për strukturat pritëse po ecin ngadalë. Objektivi ishte që të hapeshin në maj, por kjo nuk ndodhi. Mediat italiane shkruajnë se vjeshta është periudha më e mundshme që kampet janë gati për të strehuar 3000 persona në të njëjtën kohë dhe vetëm burra të rritur. Sipas marrëveshjes në fuqi për 5 vjet dhe rinovueshme për 5 të tjera, toka është dhënë pa pagesë, por Italia do të depozitojë në thesarin e shtetit shqiptar 16.5 milion euro si paradhënie për strehimin e përkohshëm të emigrantëve. Ardhja e Giorgia Melonit në Shqipëri përkon me javën kulturore italiane në vendin tonë, por edhe në prag të zgjedhjeve për deputetët e rinj të Parlamentit Evropian, e ku lufta me emigracionin e palishëm është një prej çështjeve kryesore të BE-s. Protesta e radhës e opozitës kundër Erion Veliajt kulmoi me djegjen e gomave të makinave përpara bashkisë së Tiranës, edhe këtë të martë nuk munguan momentet e tensionit mes protestuesve dhe forcave të policisë që kishin rrethuar godinën. Opozita dhe Alianca për mbrojtjen e teatrit zhvilluan sot protestën e 10 para bashkisë së Tiranës duke kërkuar largimin e Erion Veliajt. Je shprehur para dy javësh. O ti polic, shkoboja Erion Veliajt. Bandit! Bëllë mbrojtë e hajdutët, korruptuarit! Protestuesi do gjungome në shenjë revolte ndaj qështjeve korruptive për cila spaku po eton disa prej drejtorve i shdrejtorve të bashkisë, nërko që nuk munguan edhe momentet të tensionit për shkak të përpjekjeve të forcave të policisë për të mos lejuar protestuesi të vendosin flakën gomave. Tur për ju! Tju vizor! Për fmi tuj! Tju vit turp! Por protesta këtë herë nuk pati fokus vetëm bashkinë e Tiranës, por edhe qeverinë. E opozita përdori si argument kundër kryeministrit Edi Rama emisionin e transmetuar të dielën në televizionin italian Rai 3. Me ato çka ka ndodhur me reportazhin e Rai 3-shit, me artikullin e Bildit, me faktin që media të mëdha botërore e portretizojnë sot Shqipërinë si narkoshtet. Çdo qytetar duhet rreshtohet para parlamentit për të larguar Edi Ramën, bashkë me shpurën e tij në qeveri, që e kanë kthyer Shqipërinë në Kolumbinë e Evropës. Kliçi premtoi se pavarësisht protestës kundër kryeministrit Edi Rama ditën e njëjtë, tubimet kundër Veliajt do të vazhdojnë, pasi sipas tij, edhe sot, paratë e taksa paguesve të Tiranës shkojnë për kompaninë 5D dhe inceneratorin që nuk ekziston. Kemi parë se si Erion Veliajt, vetëm këtë javë që kaloi, ka paguar 810.000 euro për inceneratorin që nuk ekziston. Kjo është një tallje dhe një karshillëk që i bëhet gjithë qytetarëve të Tiranës, Shqipërisë, por mbi të gjitha, kolegëve të tij në SPAK dhe në PKH. Të njëjtën opozita do të mbledhet para parlamentit në shenjë proteste kundër qeverisë Rama, pasi në televizionin Rai 3 u transmetuar një emision në të cilin Erben Ahmeta, ish numri 2 i qeverisë, akuzonte kryeministrin Edi Rama se takonte personalisht në zyrën e tij persona të lidhur me krimin. Ministri për Europën dhe punët e jashtme Igli Hasani po zhvillon një vizitë zyrtare dyditore në Rumani. Ministri Hasani u takua me presidentin e vendit me të cilin diskutuan në rritjen e bashkëpunimit për siguri dhe stabilitet rajonal. Kryediplomati shqiptar shprehu mirënjohje në Shqipërisë për mbështetjen e palëkundur të Rumanisë për integrimin e Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian. Vizita e ministrit në Rumani vjen si një shprehje vullnetit të përbashkët për të intensifikuar më tej bashkëpunimin. Prefekti Vlorës Vangjël Tavo është paraqitur mëngjesin e kësaj të martë në ambientet e prokurorisë së posaçme, pasi doli nga SPAK për rreth një orë. Tavo tha se kishte shkuar në cilësinë e personit që kishte djeni për një kallëzim të bërë që në vitin 2021. Vangjël Tavo mori postën e prefektit të Vlorës në mars të këtij viti duke zvendësuar në detyrë Flamur Mamaj. Ai ka qenë deputeti Gjirokastrës në disa legjislatura, si dhe ka mbajtur postin e ministrit të shëndetësisë në periudhën 2012-2013. Një rjetë i kalimit të palishëm të personave të deportuar nga BE në përmjet rinë si të shgoditur nga policia, inspektorët e kufirit bashkëpunonin mes tyre dhe lejonin lëvizjen kundrejt pagesës që varionte nga 100 deri në 1000 euro. Ata po hetohen edhe për dyshimet që u kanë mundësuar ndaljen nga Shqipëria personave të shpallur në kërkim.
Agjencia Mbikëqyrjes Policore në Tiranë ka goditur një skem të mirëfillt korrupsioni brenda rradhave të uniformave blu. Bëhet fjalë për një skem ku efektivet e kufirit në Rinas bashkëpunonin me disa persona të tjerë për të bërë të mundur që qindra qytetar të kalojnë ilegalisht kufirin kundrejt pagesës. Pas hetimeve të AMP dhe kërkesës së prokurorisë, gjykata vendosi masën arrest me burg për Briken Tereziun me detyrë në Rinas. Mas arrest me burg ju komunikua në qeli dhe Eneo Sulejmanajt, i cili ndodhet pas hekurave, pasi u kap me 21 maj, duke transportuar 1 kg kokain në mjetin e ti në rrugën e Kavajës. Togat e Zeza kanë vendosur masën arrest shtëpije për tre efektivet e tjerë, Sokol Gjika, Aris Drini dhe Ermal Mesi. Ndërko detyrim paraqitje është vendosur për inspektoret Enki Saliaj, Argil Hasa, Yudhi Prenqi dhe Rej Shentoli. Gjithashtu mësohet se mbi 8 efektive të rëndon akuza shpërdorimit të detyrës, ndërsa ndaj Sulejmanajt shtohet edhe një akuzë e re, korrupsion aktiv i personave që ushtrojnë funksione publike. Burime bëjnë me dije se Eneo Sulejmanaj kishte lidhje të ngushta me Briken Tereziun, me të cilin komunikonte në rrjetin social Sinjal. Mes tyre dyshohet se kishte për një kohë të gjatë bashkëpunim për kalimin ilegal të qytetarëve në Rinas, ata merrnin nga 100 deri në 1000 euro. Mësohet se kryesisht kalonin qytetarë që nuk lejoheshin të futeshin në Schengen, pasi ishin deportuar më herët, persona që kishin ekspulse për arsye të ndryshme, si dhe kalonin fëmijë të mitur pa prokurë në njërit prej prindërve. Ka dyshime të forta se grupi kishte ndihmuar në kalimin ilegal të kufirit edhe të personave të shpallur në kërkim, gjë që po hetohet. Veprimtaria kriminale dokumentuar nga AMP i përket periudhës nga marsi i vitit 2023 deri në marsin e vitit 2024. Gjithashtu dyshohet se gjatë kësaj kohe kanë kaluar më shumë se 300 qytetarë përmes kufirit, të ndihmuar nga Eneo Sulejmanaj dhe bashkëpunëtorët e tij. Sulejmanaj kishte agjencinë turistike ku priste biletat dhe më pas lidhej me efektivin Briken Tereziu për të bërë të mundur kalimin e personave në Bashkimin Evropian. Efektivi kishte arritur që të përfshinte edhe kolegët e tjerë në këtë skemë korruptive kundrejt përfitimit. Drejtoresha e Qendrës Spitalore Universitare Nën Tereza njoftoi sot se urgjenca e re është drejt rikthimit në funksion të plot pas zjarrit që detyroi mbylljen e saj nga muaj i shkurt. Fluksi i pacientëve deri tani është përballuar nga spitalet rajonale. Pacientët me probleme të zemrës apo enëve të gjakut tashmë do të kenë mundësinë e diagnostikimit dhe trajtimit në urgjencën e re të QSUT-s, pasi edhe shërbimi i koronarografisë është rehabilituar. Drejtoresha e Qendrës Spitalore Universitare Nën Tereza, Alma Cani, bëri të ditur se mbetet çështje ditësh rakordimi i pajisjeve me energjinë elektrike. Koronarografia, pra që bëhet nëpërmjet angiografit, është bërë jo në QSUT, është bërë në spitale të tjera, shërbime ndroqi dhe trauma, ku struktura mbështetëse kanë shkuar mjekët dhe kanë bërë asistime dhe stafet infermierore për realizimin e koronarografive në këto spitale, po presim rakordimin e pajisjeve me energjinë elektrike dhe për sigurinë e qytetarëve presim shumë shpejt të fillojmë edhe angiografin që të realizohen me kapacitet të plot urgjencat në QSUT. Nga data 11 shkurte e këtij viti, kur ra zjarri në katin -1, reparti urgjencave është rikthyer gradualisht në funksion, ndërsa pacientët janë detyruar të kërkojnë shërbim në qendrat e tjera spitalore universitare apo rajonale. Gjatë gjithë periudhe, rreth 200 pacientë kanë marrë shërbim në urgjencën e QSUT-s. Që do thotë për problematika të tjera, siç është neurologjia, gastrohepatologjia, endokrinologjia, hematologjia, alergologjia, kirurgjia e përgjithshme. Prokuroria e Tiranës kërkoi një riekspertim të shkaqeve të zjarrit, ndërsa rrethanat nuk janë zbardhur ende. Mungesa ujit për vaditje si pasojë e punimeve për ndërtimin e një heci ka bërë që banorët të disa fshatrave të Shushicës në Elbasan të protestojnë, ata thonë se mbyllja e kanalit i ka dëmtuar pasi të mbjellat po thahen. Banorët e njësisë administrative të Shushicës kanë protestuar pasi prej më shumë se 2 javësh janë duke u përballur me fatësirën, për shkak se kanali i vaditës që i furnizon me ujë është i bllokuar. Ata thonë se për shkak të punimeve që po kryen për ndërtimin e një heci, firma kontraktuese do ta mbante të bllokuar kanalin deri në datën 15 maj 2024, por kur kjo periudhë ka kaluar, ata po përballen me thatësirë që po dëmton të mbjellat sezonale. Ne jemi mbledhur sot këtu
Gjithë këtë popull ka disa hektar për të vaditje. Kontrata është bërë me 15 maj deri 25 shtatorit, apo jo. Kontrata e firmës Toneri që ka ardhur. Deri tash vajti 4 qershor, ujë nuk ka ndërmend edhe mbas i muaj, sipas trazis që shohim edhe kemi pa. Ne kemi edhe mlizën, edhe shelsenin, edhe nematan. Ky kanali është shumë i madh. Dein tutën. Ata të firmës da ka prish kanalin. Ne nuk kemi hak atë të punojmë. Zbatojnë kontratën që kanë. Dash me shtetin, dash me popullin. Neve këtë problem e kemi nëjtë jo sot, po që kur u ba plani i kontrata me kanalin. Edhe dishi që do ndodhin të. Mi po efektivisht, edhe pse ndodhin, tani ne jemi në fazën finale. Dhe mi sot pritin se pritin. Tani e tutje ma gjithë shka më i fund. I pranishëm për të përballur me banorët ishte edhe përfaqësuesi i firmës që po kryen punimet në Hec, i cili ju premtoi banorëve se për 2 ditë do t'ju rikthehet uji. Pas protestës së banorëve të disa fshatrave, pati edhe një reagim nga bordi i kullimit, ku njoftohet se kanali vaditës është në funksion të plot për ujitje, por ka pasur problem si pasojë një rrëshqitje masive nga shirat. Remzi Hoxha, biznesmeni rrëmbyer dhe zhdukur nga shërbimi sekret 29 vjet më parë, është nderuar nga Bashkia e Tiranës, nga sot një rrugë në kryeqytet do të mbajë emrin e tij. Një rrugë në Tiranë ka marrë emrin e Remzi Hoxhës, sipërmarrësi të njohur që u rrëmbye në vitin 1995, ngjarje e cila vijon të mbetet e pasbardhur. Ky është një rast i pazakontë. Pasi kryeqyteti do të nderojë dikë që e ka breng në ndërgjegjen e vet. Pra do të nderoj dhe do përjetësoj dikë që qyteti, kryeqyteti, e ka vrarë, flasë për Tiranën politikë. Kryebashkiaku Velia i theksoi se emërtimi i rrugës me emrin e Remzi Hoxhës është një dëshmi se qyteti ka fuqi të pranoj gabimet e veta. Autorët e atij krimi shtetëror nuk dolën kur para drejtësisë dhe një pjesë të vërtetës që tentuan të afshinin me procesin gjyqësor u pa që ishte një farsë. Më pas, disa nga autorët vdiqën, disa u arratisën pa gjurmë, disa të tjerë presin të përballen me drejtësinë në majt balkonit apo penxherës tyre, por ndërkohë që historia tashmë u ka bërë gjykimin e tyre si vras. Remzi Hoxha ishte një biznesmen dhe aktivist për çështjen etnike shqiptare në Kosovë, por u vendos në Shqipëri për të shpëtuar persekutimit nga regjimi jugoslav. Më 21 tetor të vitit 1995, ai u rrëmbye në qendër të Tiranës dhe ndonse ka kaluar më shumë se çerek shekulli, rrethanat e zhdukjes së tij mbeten të paqarta. Ekspedita e arkeologëve shqiptaro-polak kanë nxjerrë në dritë rënojat e qytetit Ilir në afërsi të Bushatit, zbulimi pritet të shpallë zonë e mbrojtur e kategorisë së parë. Brenda këtij viti rënohet e një qyteti të humbur që ka dalë në dritë nga gërmimet arkeologjike të një ekspedite shqiptaro-polake në Bushat të Bashkisë së Vau të Dejës, pritet të shpallen zonë mbrojtur arkeologjike A dhe B. Duke qenë se është afër me rrugën nacionale, e bën atë të aksesueshme, por në të njëjtën kohë edhe e ekspozon ndaj rreziqeve të mundshme siç janë infrastruktura apo zhvillimit urbane në territor. Prandaj edhe ne duam ta mbrojmë të zonë dhe të jetë në një të ardhme edhe qoftë edhe një park arkeologjik. Gjurmët zbresin deri në shekullin e 6 para erës sonë, por qyteti e ka arritur lulëzimin në shekuj 3 dhe 2. Ekspedita po kryen ngërmime në qytetin e mesëm dhe të sipërm. Ata kanë për qëllim zbulimin e organizimit të brendshëm të urbanistikës, që shtrihet në një sipërfaqe prej 20 hektarësh. Por nga pikpamja topografike, organizimi i qytetit është shumë i ngjashëm me Lezhën, siç u thash, pra kemi një mur rrethues që nis nga Kodra, nga maja më e lartë dhe zbret deri në fush, buz rrugës aktuale. Të them të drejtën, Shqipëria është një nga vendet më interesante që kam vizituar gjatë karrierës time si arkeolog. Këtu kemi të bëjmë me një qytet antik i lirë nga shekulli i 4-të përpara lindjes së Krishtit. Është një qytet shumë i madh në hapësirë dhe ne jemi në ekspeditën e 5-të. Prandaj parashikoj se gërmimet do të kërkojnë shumë kohë për të dalë në një përfundim. Hipotetikisht mund të bëhet fjalë për Basanian, e datuar në fund të shekullit të 4-të dhe të 3-të para erës sonë nga Ardianët. Qyteti përmendet në luftrat ilire-romake të mbretit Gent dhe mendohet se mund të jetë braktisur më një herë pas pushtimit. Të dhënat më të hershme për sitin e Bushatit i kemi qenë periudhën e bronzit vonë, por lindja e qytetit është në fundin e shekullit 4-të para erës sonë. Shumica e gjetjeve tona i përkasin gjysmës së dytë të shekullit 4-të para erës sonë dhe kanë një gjatësi deri në shekullin e 2-të.
por për fundin e jetës së qytetit dhënat janë akoma të paqarta dhe të pa konfiguruar plotësisht. Pjesa e Kodrës ku sot kryhen ngërmimet ka qenë lëndin që dikur përdorej nga reparti ushtarak i Milgushës si poligon qytetëror. Aktualisht është zbuluar porta kryesore dhe muret fortifikuese me trashësi deri në 3 metra të trashë. Mbrëmja të ënës ka njohur finalistën e parë të fermës të VIP-ave, që Lieda Xhilaga tashmë pret emrat e tjerë që do t'i bashkohen, ndërkohë finalen e 12 qershorit të shpallet fituesi çmimit të madh. Mirëmbrëma! Ferma VIP në këtë edicion të parë ka vendosur një themel të fortë të cilësie, duke përthithur tërësisht vëmendjen dhe dashurinë e publikut. Okej, se mora vesh, e kuptova. E paske bërë një buqeta. Po i ne këtu të shkë. Finalja e madhe do të kurorëzoj këtë rrugëtim spektakular të mërkurën e 12 qershorit. Në finalen e madhe me datë 12 do të jemi gjithë së bashku për të marrë maksimumin kësaj eksperiencë dhe finalizimin më të bukur të mundshëm. Gjatë mbrëmjes së 22 Prime që u transmetua përmes ekranit të Vision Plus dhe kanalit zyrtar në YouTube Ferma VIP Albania, Çiljeta Xhilaga u shpall finalistja e parë. Çiljeta Xhilaga është finalistja e parë e edicionit Fermeria tashmë është futur në një qarkore që do të zgjidhet përmes sfidave, një ndër elementët përcaktues të garës për çmimin e madh. Finalja është plot me sfida. Pikërisht, finalja është mbushur plot me sfida. Shumë mirë, po e meritonte një vend në finale sepse po disa ditë qetësie për Çiljetën, pse jo drejt finales së madhe. Deri të premten, publiku mund të votojë për fermerin apo fermeren që do të shpëtojë nga sfida, e cila përfundon me një skualifikim. Personazhi më pak i votuar do të përballet kokë me kokë me sfidantin e shpallur, Renis Gjoka, më pak i preferuari nga rezultati i SH-s mbrëma. Do ta mendoj mirë se çfarë do bëjnë vazhdim, kështu që do marrë kohën time edhe do marrë dhe vendimet e mia. Ish fermeri Albano Bogdo, pas tërheqjes nga gara me vullnetin e tij, shpjegoi për publikun arsyet që çuan drejt këtij vendimi. Në fatin e fermës time unë vendosa vetë. Nuk e kam pasur të lehtë aty brenda. Unë vuaj në mënyrë të rregullt nga ankthi. Është 100 herë më vështirë si format, si çdo format që është bërë ndonjëherë, sepse je aq afër lirisë. Dhe aq larg. Si iluzion, po aq larg i kostisht. Ndikimi i strategjisë paralajmëruar nga Robert Alijaj, gjithashtu dha efektin e saj. Po mos më bë përshtypje se të gjitha ato budalli që tha. Ty s'të bën asgjë përshtypje Robert, se e njëri i patësip dhe kanë 40 vjetë të njëjë njerëzit. I cilësuar si fitues i mundshëm i Ferma VIP, jo vetëm nga fermerët që janë ende në garë, por edhe nga publiku që e ka votuar, Albano Bogdo u shpreh se u largua me një fitore personale. Dhe theme bindje, ferma ka qenë deri jetës time. Ky spektakl e ka vendosur standardin e reality show-ve në një nivel. Kjo është e vërtetë. Si shtemi për darkat, në një nivel qiellor. Dhe jam shumë falenderues Zotit që isha në momentin e dur, në vendin e dur për të marrë do një ftesë nga Gaj për të bërë pjesë e fermës. Me syt nga finalja dhe dy kanalet e dedikuara të platformës digjitale Tring, ju lëm takim të premten me një sfidë përcaktuese dhe pesë emrat e tjerë që do të preken finalen. Zonja dhe zotrinë, kjo ishte gjithçka përgatitur për këtë edicion informativ. Bashkëndajmë këtu, miropafshim.